ditën e djeshme, ka nisur punimet për stadiumin më të ri modern në Shqipëri. Këtë herë do të jetë qyteti i Rrokuzhinës dhe ekipi i Ignatis, i cili do të ketë një stadium të ri. Ky që po ndiqni është projekti i cili ka qarkulluar prej kohësh dhe tani më gjërat janë bërë konkrete. Ka qenë vetë klubi që ka konfirmuar këtë gjë me një postim në rrjetet sociale, duke shkruar: Klubi i futbollit Egnatia starton sot punimet e projektit ambicioz të presidentit Agim Demrosi për stadiumin e ri. Qyteti i Rrokuzhinës do të ketë stadiumin e ri sipas standardeve të FIFA-s. Plan të mirë fusha e vjetër nëse vjen projekti i ri. Këtë postimi janë bashkangjitur edhe fotot që tregojnë se kanë nisur tani me punimet, duke shembur disa pjesë nga stadiumi i vjetër. Stadiumi i ri do ndërtohet pikërisht në vendin ku ndodhet tani stadiumi aktual. Detajet e plota të projektit akoma nuk janë publikuar, por mendohet që do të jetë një stadium me një kapacitet 4000 deri në 5000 vende. Kujtojmë që ky nuk është vetëm investim i cili ka zhvilluar ekipi Ignatias për këtë sezon. Klubi nga Rrokuzhina ka tani më një fushë të re stërvitore dhe mban vendin e parë, duke patur një formë mjaft të mirë në kampionat. Synimi i tyre është që vitin tjetër të jenë superiore, dhe duket se nuk do të jenë vetëm kalimtarë aty, pasi kanë projekte mjaft serioze.